voto, apo zgjidh, apo mbështet Sali Berishën, kem shtet Ilir Metën, kem ajtë pushtet Edi Ramën. Është papranueshme që ai kryetar, ai lider që ka marrë këto vendime të rënda për të qëndruar me kokë forci. Kurse vota për kandidatin Elul Bravs është vot për Edi Ramën dhe pushtetin e tij. Që të vinde kjo ditë kur me siglën dhe vullën e Partisë Demokratike, të thuaj publikisht se Sali Berisha është një mashtrues që po përdor emrin e Partisë Demokratike, këtë nuk e kishte paras në ëndër Sali Berisha. E që të dilte djali i tij politik Lul Zimbasha, edhe të mos e lërë Saliun të hyjë jo vetëm në Selim Blu, por as në mbaj flamurin demokrat, këtë as në vdekje nuk e mendonte Berisha. Por ja që erdhi kjo ditë. E ndërsa sot ish kryeministri demokrat nisi takime në kuadrin e fushatës elektorale për zgjedhjet e pjesme vendore. Ai sot ishte në Durrës për të prezantuar kandidatin e tij në emrin Shtëpia e Lirisë. Dhe menjëherë doli Selia Blu, ku drejton Lul Zimbasha. Ja se çfarë thot Basha për ish-shefin e tij. Sali Berisha vazhdon të manipuloj demokratët. Kandidatët e Shtëpisë e Ilirit sot përfaqësojnë Ilir Metën dhe nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike. Disa njerëz nga Shtëpia e Ilirit e kanë të vështirë të heqin dorë nga e kaluara e tyre, por çdo vot për këtë shtëpi është vot për pazarin e radhës me Eta Rama. Shqiptarët e din shumë mirë që Partia Demokratike është një, dhe LSI është një gjë tjetër. Sali Berisha dhe kandidatët e tij janë tashmë pjesë e LSI-së, dhe ndonë se duket që u vjen turp në antarësimin në këtë parti, ata nuk i lidh asgjë me Partinë Demokratike, sa do mashtrojnë duke përdorur emrin dhe simbolet e saj. Demokratët e din se si Ilir Meta ka përdorur pushtetin dhe votat e tyre për pazarin e Edi Ramës në vitin 2013, dhe po sot po bën të njëjtën gjë. Prandaj kush zgjedh Metën dhe Berishën, mban kështu Edi Ramën, deklaroi Partia Demokratike me anë të një statusi në Facebook. Por nuk vonoi dhe LSI-u përgjigj duke thënë: Lëvizja Socialiste për Integrim distancohet se nuk ka asnjë rol në luftën e brendshme që deputeti Basha ka nisur ndaj liderit historik të Partisë Demokratike, si dhe ndaj deputetëve, drejtuesve dhe antarëve të Partisë Demokratike që kanë votuar shkarkimin e tij. Luftra të tilla për çarsen brenda opozitës i shërbejnë vetëm Edi Ramës. Deputeti Basha nuk është opozitar i vërtet, dhe nuk ka asnjë lidhje me opozitarët e vërtet, brenda apo jashtë Partisë Demokratike. LSI e ka bërë kryetar bashkie në vitin 2011 deputetin Basha. E më parë ministër në qeverisjen e suksesshme për LSI në vitin 2009-2013. E përveç këtyre LSI ofroi bashkëpunim pa kushte deputetit Basha në opozitën 2017-2021. E nëse ai do t'i qëndronte fjalës me LSI dhe demokratët e protestave më madhore që ka njohur Shqipëria, sot ai do të ishte kryeministër. Por deputetit Basha nuk intereson largimi Ramës. Sot interesi vetëm i tij është të ketë një vulë që përmes asaj të vazhdojë ashtu siç ka bërë para dhe gjatë 25 pritit. Të firmos marrëveshje financiare me kryeministrin Edi Rama. E ndërsa LSI do të vazhdojë të paraqitet përpara shqiptarëve si një opozitë e vërtetë, e për të gjitha ata qytetarë, të majtë të qendrës demokrate apo pa parti, që shohin se si leadershipi i tyre ka tradhtuar kauzat kombëtare për të pasuruar veten dhe bashkëpunëtorët pranë tyre. Në zgjedhjet e 6 marsit LSI dhe PDK i ka mundësuar anën formale kandidatëve të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike për të regjistruar. Kandidatët e Shtëpisë së Lirisë janë kandidatë të Komisionit të Rithemelimit, të zgjedhur nga vetantarët e Partisë Demokratike përmes primareve të zhvilluara në partinë e tyre. Demokracia është garë dhe qytetarët meritojnë alternativa të vërteta ndaj qeverisjes, e jo kandidat falso për një garë me rezultate të parapërcaktuara, si ajo e 25 prillit. E si në 25 prill ashtu dhe në 6 mars, një gjë mbetet e sigurt. Një vot për Bashën është një vot për Ramën kryeministër, që mba me buk Bashën në opozitë. Kështu mbyllet deklarata e gjatë e LSI-së. E ndërkohë Partia Demokratike sulmoi në darkë, duke përmendur se të korruptuarit e kanë vendin tek Sajmir Tahiri. Pra me pak fjalë, Basha krahason Sajmir Tahirin me Sali Berishën dhe sipas tij duhet të jenë në një qeli burgu. Ndaj do të kemi fushat e egrë lokale, por në thelb është fushat politike mes Bashës edhe Berishës. E ku njëri që u mbet me vota në datën 6 mars, duhet të iki përfundimisht në shtëpi.